Partisë së Drejtësisë, me kryetarët e grupeve parlamentare, lidhur me ecurin e gjithë punës për të reflektuar sa më shpejt dhe për të përmbyllur draftin përfundimtar në bazë të rekomandimeve të Komisionit të Venecias. Dua të përgëzoj punën e madhe që kanë bërë dhe vazhdojnë të bëjnë ekspertët vendas dhe ndërkombëtar. Dhe në këtë drejtim du të vlerësoj dhe përfshirjen e ekspertëve të opozitës dhe do të bëja thirrje që të mos bojkotojnë për një çështje të caktuar apo për çdo çështje të caktuar këtë punë kaq të rëndësishme, sepse koha nuk pret dhe të përfshihen deri në fund dhe çdo mendim tjetër më pas alternativ ta diskutojmë në Komisionin e Përbashkët Parlamentar për reformën në drejtësi. Unë besoj që është bërë një punë e jashtëzakonshme gjatë më shumë se një viti, betet ende për të bërë, dhe në këtë drejtim jemi fatlum, sepse kemi një platformë tashmë të përbashkët, që është pikërisht fryma e rekomandimeve të Komisionit të Venecias, për cilët gjithë këtorët janë shprehur pozitivisht, dhe tani nuk mbetet gjë tjetër, veç se të vazhdojmë dhe në fund të mbetemi të përfshirë në këtë proces që ta përmbyllim me sukses. Zoti Meta, do shkojë të drejtë një tavolinë politike për reformën drejtësi? Sa vlerë ka ky draft pa ekspertët e Partisë Demokratike? Ekspertët e Partisë Demokratike kanë bërë një punë për të përshëndetur, kanë bërë mjaft pyetje për Komisionin e Venecias, pra kanë qenë të përfshirë vazhdimisht në gjithë këtë proces, kanë qenë të përfshirë në gjithë rishikimin e draftit në frymën e rekomandimeve të Venecias. Na vjen keq edhe prandaj Gjerastin të kërkoj edhe një herë që të rikthehen në tryezën e ekspertëve vendas dhe ndërkombëtar, të mos vetë përjashtohen për një çështje apo për disa çështje të caktuara, ta ruajmë të frymë bashkëpunimin në rekomandimet e Komisionit të Venecias dhe në fund fare pa tjetër që do të shkohet drejt Komisionit Parlamentar të posaçëm për këtë reform, ku natyrisht të gjithë do të kenë mundësinë dhe të drejtën të shprehin opinionet e tyre. Zoti Meta ka deklaruar edhe një herë dije se është lënë jashtë reformës në drejtësi, ndërkohë që ka përsëritur që janë kufizuar kompetencat me një sër ligjesh të ndërmarrë nga mazhoranca. Nuk dëshiroj të shprehem këtu për çështje të caktuara, edhe një herë vlerësoj punën e madhe që është bërë deri tani, edhe i ftoj ekspertët e opozitës të vazhdojnë të mbeten të përfshirë në këtë proces me ekspertët vendas dhe ndërkombëtar, dhe çdo mendim alternativ do të kemi mundësinë që ta diskutojmë në fazën e dytë, e cila do të shkojë shpejt. Ju lutem, kurthoni Partinë Demokratike të kthehet në tryezën e ekspertëve. I shuani çdo mundësi kërkesës së kësaj force politike, por edhe të Ministrit të Drejtësisë për një tryezë politike dhe ato të dërgohet drafti pa mendimin e Partisë Demokratike. Venecia ka kërkuar një draft konsensual, zoti Meta. Nuk të shiroj të hyj në teknikalitete që nuk më takojnë mua. Mendoj që të rujmë këtë frymë bashkëpunim. Jemi në nivelin kur grupi ekspertëve vendas dhe ndërkombëtar, ku janë të përfshirë dhe kanë qenë të përfshirë deri tani dhe mjaft aktiv edhe ekspertët e opozitës, ta përfundoj draftin e rishikuar mbi frymën e rekomandimeve të Venecias. Dhe natyrisht më pas do të ecim edhe drejt atij procesi politik dhe parlamentar, i cili është i domosdoshëm për të finalizuar këto ndryshime. Nuk përjashtohet tryeza politike. Nuk, ju lutem, nuk bëhet fjalë për t'ju larguar tryeza e tjera politike, po bëhet fjalë që ekspertët e opozitës t'i rikthehen tryezës së ekspertëve vendas dhe ndërkombëtar që të vazhdojnë punën. Faleminderit. Faleminderit. Do të bëjmë çdo përpjekje për konsensus dhe konsensusi arrihet duke ulur bashkë, jo duke u larguar nga tavolina. Faleminderit.